Pjesa e sotme ungjillore është mjaft e shkurtër, por në vetvete ka disa detaje të cilat patjetër e tërheqin vëmendjen tonë dhe e shtyjnë meditimin tonë drejt disa thellësive shumë të dobishme për jetën shpirtërore së secilit prej nesh. Vetëm po I rreshtojmë përcaktazi për t'u kthyr pastaj secilit prej këtyre detajeve. I pari detaj që bën sy është se rreth Jezusit ekziston në këtë çast një tur më madhe, e cila shkon te pasti, por pa e ditur se ai po shkonte drejt kryqit. Detaj I dytë është se një I verbër është I detyruar të bërtas për ta mposhtur zhurmën e turmës, kur ai dëshiron të bëhet I dëgjueshëm për Jezusin. E vetë turma që përpiqet ta bëjë të heshtë, edhe ky është një detaj që na thot diçka të madhe. Pastaj mënyra se si e formulon britmen e tij, kërkesën për ndihmë, Bartimeu, Jezus, biri I Davidit, kim mëshirë për mua. Fakti pastaj që kur shërohet, nuk shkon në punë të vet, nuk shkon në shtëpi të vet, por shkon pas Jezusit. E detaji I fundit shumë interesant është se kjo mrekulli e Jezusit sipas Ungjillit të Markut është e fundit mrekulli përpara vdekjes e ngjalljes së Krishtit. Ti marrim me rrallë. Tham, një tur më madhe po shkonte pas Jezusit dhe nuk e dinin se ai po shkonte drejt kryqit. Kështu ndodh në të gjitha breznitë edhe në botën e sotme. Pas Jezusit shpesh shkojnë turma të tëra. Turma të tëra që nuk e dinë se duhet të kalojnë nëpër shkandullin e kryqit, nëpër provën e madhe të kryqit. Vetëm ashtu do të arrin të kuptojnë shëlbimin e plot që Jezusi I ka sjell njerëzimit. Turmat, kur fillojnë pastaj të kuptojnë ekzistencën e kryqit, shpeshherë tërhiqen e lanë vetëm. E vetë turmat nga njëherë, nga Osana, fillojnë të përtasin kryqëzoje. Jezusi është I vetëdijshëm se numri I madh I njerëzve që I shkojnë pas nuk është tregus I ndjekësve të vërtetë në shpirt, por është tregus se njerëzit rendin gjithnjë pas spektaklit, pas veçantës, pas interesit, sepse Jezusi bënte shumë mrekulli. Patjetër kishte joshur edhe shumë zemra prej turmës që po I shkonin pas, por vetëm shoshitja e madhe e kryqit do të ngjerrin pa cilat zemra ishin vërtet ato që kishin dashuri të sinqertë për Jezusin. E turma bën një gest shumë të pakuptueshëm, ndërkohë që një I verbër, lypte mshirë, bërtiste për ta mposhtur zhurmën e turmës, thotë Ungjilli, dikush I bërtiste afroi dhe e qortonte të heshte. Por ai bërtiste edhe më fort. Si ka mundësi që në vend që ta shohin nevojën e madhe të një verbri dhe t'i bëhen krah në vujtin e tij, t'i bëhen ndim, përkundrazi përpiqen ta bëjë të heshtë, sikur ti s'ke drejtë fitosh mëshirën e Jezusit, dashurinë e tij, sepse nuk je I aftë të afrohesh. Por pikërisht për këtë arsye, nëse e kishin kuptuar zemrën e vërtetë të Jezusit, duhej ta ndihmonin atë verbër. Por tham, Bartimeu vërtet e ngri zërin edhe më shumë. Kështu duhet bëjmë edhe ne nganjëherë për ta mposhtur mënyrën e mrapsh se si turma përpiqet na bëjë ta kuptojmë Jezusin. Mënyrën e mrapë sepse thamë, në këtë rast ato I bëheshin pengese, shkurajonin për shkuar pas Jezusit, duke nxitur ndoshta edhe që ta pranojë situatën e tij edhe si një ndonjë ndëshkim prej Zotit. Në fakt, Bartimeu vërtet me këto fjalë, Jezus biri I Davidit, ki mëshirë për mua. Fjala mëshirë thuhet kur dikush ka bërë një mëkat dhe pretendon faljen. Prandaj, me sa duket, edhe Bartimeu është I bindur, sikurse edhe turmat, se e keqja që e ka kapluar mund të jetë ndonjë dëshkim për mëkatet e tij apo mëkatet e ndonjë tjetër ndërfarsit e tij. Por është I bindur nga ana tjetër se mund të fitojnë edhe mëshirën e Jezusit. Është I bindur se në personin e Jezusit ka diçka më shumë se sa drejtësi. Jezusi përfaqëson mëshirën e Zotit në mënyrën më të fuqishme sipas Bartimeut. Duke dëgjuar edhe leximin e parë, mund themi se Jezusi përfaqëson fytyrën e vërtet atërore të hyjit. Aty ku hyj thoshte në leximin e parë, ja, unë po I kthej nga toka e veriut, do t'i bashkoj nga skajet e tokës, ndërta janë të verbërit e shqip, sepse janë babai I Izraelit, Efraimi është djali im I madh. E Jezusi e paraqiste më së mirit fytyrën e dashur të hyjit që e kishte paraqitur mëshirën e tij dhe shurinë e tij për Izraelin përgjatë breznive të kaluara. E Bartimeu është I bindur për këtë vërtetë, pra se në Jezusin gjendet mëshira e hyjit. Por formulimi I fjalëve të tija është edhe shumë interesante. Jezus biri I Davidit është I bindur se Jezusi I ardhur nga fisi I Davidit është Mesia I premtuar nga profetët. Ai Jezus I cili nuk është mbret, vjen nga pasardhësia e Davidit, por nuk është mbret si Davidi. Ka një mbretëri tjetër Jezusi, është ndryshe mbretëria e Jezusit, mbretëri dashurie, mbretëri mëshirës. E prandaj, kjo mënyrë të formuluarit lutjen e tij nga Bartimeu është bërë shumë e dashur për kishën, sidomos për kishën bizantine,
Edhe në fakt, në kishën bizantine, të lindjes pra, më e fuqishme se sa rozarja për kishën latine, është një lloj rozaret që përbahet nga përsritja e shpesht e këtyre fjalëve të Bartimeut. Jezus biri i hyjit, ki mëshirë për mua. Është modifikuar pak nga biri i Davidit, pikërisht për ta bërë edhe më të shpreshme identitetin e thellë të Jezusit, pra që është biri i hyjit. Pastaj, aty për aty, kur u shërua, u vendos të shkonte pas Jezusit. U shërua, shërimi u arrit, fal fesë të madhe. E ndoshta edhe mrekullit në jetën tonë mund të jenë më të shpeshta nëse kemi fe të sinqert, fe këmbngulëse, fe që vërtet, fe që përlotet para Zotit, pretendon me siguri të madhe mëshirën e Zotit dhe ndërhyrjen e tij. E ndoshta ndërhyrja e Zotit në jetën tonë, në jetën e botës është më rrallë, pikërisht nga që ne nuk kemi fe. Është vërtet se disa shenjtërve Zoti u ka dhënë edhe dhuntinë mrekullive, por nuk besoj se e ka heqë të drejtën e mrekullive nga të gjithë ata që kanë fe. E prandaj, Bartimeut Jezusi i thot feja jote të shpëtoj. Shko lirisht, i thot. Por, e këtu është detaj tjetër, Bartimeut nuk shkon, thame, por vihet pas Jezusit. Aty për aty, thot unë gjithi, pa e u vu të ulltoj mas Jezusit. E këtu vim tek një gjë shumë e rëndësishme për jetën tonë, sepse a i fiton dritën e syve, por ajo mrekulli është bërë shkaku për të fituar dritën e brendshme të fesë. Edhe vjet pas Jezusit në ndjekjen e gjallë të tij, jo në ndjekjen e me interes. E në fakt, fakti që kjo mrekulli është e fundit mrekulli sipas Ungjillit Markut, përpara se Jezusi pastaj të ringjallej, na bën të mendojmë diçka shumë konkrete për jetën tonë. Se të gjitha mrekullit e hire që marrim në jetë kanë si qëllim të dëshiruar, mund të themi kështu nga ana e Zotit, të na bëjnë të vihemi në ndjekjen e gjallë të Zotit, të kemi një fe e cila nuk është thjesht devocion që lutet herë pas herë, ndonjë lutje, ndonjë urat ose ndonjë shtektim, ndonjë mesh e tjerë, por është një përjetim i gjallë, i përditshëm, patjetër me mungesa që mund të kemi, por edhe mungesat pastaj i luftojmë me hirin e Zotit e me forcën e fjalës së Zotit për të vënë përsëri në një ndjekje të gjallë të Jezusit në jetën tonë. Kishte të drejtë një rabin polako-amerikan, Abraham Joshua Heschel, që thoshte feja nuk është thjesht të kesh devocion ndaj një shenjtërori, por është shtektim i pafund i zemrës. Të vemi në shtektim të zemrës pas Jezusit, si Bartimeu, i cili mrekullin që i ndodhi e kuptoj në shpirtin e saj të vërtet, pra si ftesë e fuqishme për të ndjekë Jezusin, deri në kryq, edhe në kryq, për të arritë lavdinë e ringjalljes bashkë me Krishtin. Qoftë lutur Jezu Krishti.